Ftojmë në skenë Ermal Merdani, Mr. Albania 2010 nga Shqipëria dhe Adriatik Gashi, Mr. Publiku 2010 nga Kosova. I presim me duartrokitje. Sa po afrohen në skenë, le të vazhdojmë me nominimet. Best Female. Përshëndetje, mirëmbrëma të gjithëve. Jeni shumë të këndshëm. Përshëndetje të gjithëve. Atëherë çmimi shkon për Adelina Ismailin. Faleminderit. Ma merr menja që e meritoj një çmim të tillë. Okej. Faleminderit shumë. Faleminderit. Okej, tash pak mu arsyetu kështu. Faleminderit, Genta, për përkrahjen. Adelina Ismaili s'ka mundur me ardhë se në momentin e fundit është anulu fluturimi. Edhe ka kërku falje përmes telefonit, kështu që kërkon shumë falje, falënderon shumë Zekon që e ka qitë në skenë dhe ka arrit deri këtu ku është sot. Edhe besoni që ka qajt në telefon, telefonin e kam me veti, muj edhe me jau dëshmu live, po s'po bën. Kredia i ka fajet. Okej, faleminderit shumë për çmimin. Adelin, shpresoj që i thash krejt ato fjalë që i ke thonë ti, nëse kom harru diçka, falma.